Kemi mbrojtur interesin dhe identitetin Macedonas. Në propozimin francez ka qëndrime për pranim të plotë të gjuhës Macedonase, si dhe protokolli nuk është pjesë e kornizës negociuese. Kështu është shprehur kryeministri Dimitar Kovacevski pas takimit me liderët e koalicionit para të cileve ka prezantuar propozimin francez. Kryeministri thotë se pasi të përfundojnë takimet me të gjitha palët, do të formojnë qëndrim zyrtar për këtë propozim, të cilin e lavdëronte vazhdimisht. Procesul de nosenie konecno pozicionin të cilin jemi sot shumë më i favorshëm për ne. Pozicioni dhe strategjia jon dhan rezultat. Para nesh kemi një propozim që përfshin vërejtjet tona për të formuar qendrim zyrtar si shtet. Me takimin e sotëm e filluam procesin e gjerë konsultativ. Do të vazhdojmë me presidentin e shtetit, do të debatojmë edhe në kuvend, me opozitën, sektorin civil, mediat, ekspertët. Propozimin e shohim si një bazë solide për ndërtimin e një qendrimi serios dhe të përgjithshëm. Lidhur me shkrimet që janë publikuar sot në mediat bulgare se ky propozim nuk ka dallim nga i para prak, Kovacevski thotë se nuk mund të komentoj autenticitetin e atyre shkrimeve. Vërtet nuk mund ta komentoj autenticitetin e asaj që është shkruar. Thelbi është se kuvendi bulgar në periudhën e kaluar solli rezolutë të re, me të cilën praktikisht anuloj rezolutën e cila ishte restriktive, sa i përket heqës e vetës, dhe kjo është diçka që mundsoj të vim në këtë propozim. Gjuha Macedonase në korniza negociuese është gjuhë Macedonase. Të gjitha çështjet e identitetit janë ruajtur. Ndërka që i pyetur se çfarë do të bëjnë nëse edhe ky propozim kundërshtohet nga opozita, Kovacevski bëri thirrje që të gjitha partitë të luftojnë për një të ardhme më të mirë të vendit. Nëse një parti vendos të izolohet, shtoi ai, nuk mund të lejohet që të izolohet gjithë shteti.